Diku pas orës 8 të mëngjesit doli në zyrë. Ministrja Punëve të Jashtme Donika Gërvalla-Schwarz vjen për të bërë gati për takimin kryesor që kishte për këtë ajnte. Ajo pret homologun kroat Gordan Grlić Radman, me të cilin doli në konferencë para gazetarve. Aty u pyet nëse ka bashkëpunuar me gjykatën speciale, duke dhënë dëshmi për çka po e akuzon opozita ditëve të fundit. A keni qenë ndonjëherë ndonjë formë dëshmitare në këtë gjykatë, për shkak se ka shumë pretendime? Faleminderit. Për të mos e keq përdorur vizitën e homologut dhe për të mos shpenzuar kohën e tij, një përgjigje shumë e shkurtër, zoti Tahiri, jo. As nuk kam qenë dhe as nuk jam. Mendoj që përgjigja është e mjaftueshme. Faleminderit. Më gjatë e para diplomacisë ka për të folur në seancë plenare në kuvend. Ministrja ka me partinë më të madhe opozitare PDK, të cilën e quan themeluese të specialës. Mos më pengoni gjykata speciale. Nuk është kjo gjykatë speciale në Hagë nuk është instaluar nga Serbia. Gjykata speciale në Hagë është instaluar nga ju. Pse është instaluar nga ju? Pse është instaluar nga ju? Sepse ju, jo vetëm që nuk e keni luftuar, nuk keni ndërmarr asgjë, nuk keni ndërmarr për dënimin dhe gjykimin e krimeve të pas luftës. Ajo thot se koalicioni qeverisës i tanishëm në asnjë formë s'ka kontribuar në krijimin e asaj që në letër njihet si dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit të specializuar. Ju pikrisht jeni përgjegjës që prisi tuaj sot ndodhe në Hagë. Ju, duke mohuar të vërtetën, nuk do ta zgjidhni këtë çështje. Bëhuni serioz, bëhuni opozitë serioze. Edhe për korrupsion krejt kritikat shkuan në llogaritë njëjtë. Qeveria jonë është zgjedhur me mandatin për të luftuar krimin dhe korrupsionin e instaluar më së shumti nga ju në këtë vend. Jo vetëm edhe nga të tjerë, por më së shumti nga ju, Partia Demokratike e Kosovës. Pas këtyre deklaratave, situata u tensionua, për çka deputetet e Partisë Demokratike të Kosovës kërkuan nga kryeministri Albin Kurti që ta shkarkoj urgjent Donika Gërvalla-Schwarz nga posti i shefës e diplomacisë.